Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Duke filluar nga kjo datë, kush vjen në Shqipëri futet 10 ditë në karantinë. Komiteti Teknik ka vendosur gjithashtu se shqiptarët që duhet të vinë në Shqipëri dhe nuk kanë bërë vaksinën ose që nuk kanë test, do të bëjnë një karantinë 10 ditore, duke filluar nga data 6 shtator. Në të kundërt, ata do të gjëbiten. Ky vendim ka ardhur pas përgjegjësimit të rasteve me COVID-19. Ende nuk dihet si do të pritet ky vendim nga shqiptarët të cilët janë ende jashtë për arsye të ndryshme, ndoshta edhe për pushime. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.